Për të parë më gjërësisht pasojat e këti sulmi në veri të Kosovës, do të kemë një lidhje të drejt për drejt me studion, zotin Ledion Kërsafi, ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare. Mirë mbrëma, zoti Kërsafi. Mirë mbrëma. Për ta njësuna kjo që sa po ndoqëm, presidenti i Serbisë Vučić është takuar me ambasadorin e Rusisë në vendin e tij dhe kanë diskutuar për sa i përket situatës. Sipara thënë një herë, ambasadori ka deklaruar se Kremlini situatën po e sheh në vimësi dhe nga afër, por sulmin nuk e ka dënuar. Ndërkohë për sa i përket Vučićit, ka deklaruar se aktualisht po ndodh një spastrim etnik brutal i organizuar nga Albin Kurti me mbështetje të një pjese të bashkisë ndërkombëtare. Duaj një koment të parë për këtë në fillim, lutem. Takimi me ambasadorin rus është i pritshme nga ana e Vučićit nga së tilla, më shumë se sa ajo që ka është diskutuar, sepse unë mendoj se ambasadori rus dhe Rusia pret në një gjithëret i a thotë Vučićit, sepse janë të ndjeni në detajet të çështjes. Por më shumë se sa ajo që ka është diskutuar ka rëndësi mesazhi që ja jep, mbështetjen që ka në çdo moment nga Rusia në lidhje me çështjen e Kosovës. Fakti që Rusia nuk e ka dënuar, edhe kjo sigurisht është e pritshme, sepse qëllimi i Rusisë në lidhje me konfliktin ose çështjen Serbi-Kosovë është të jetë gjithmonë në këtë situatë që është sot, në situatë konfliktuale. Nuk ka asnjë qëllim Rusia që çështja të zgjidhet ose të ketë një marrëveshje përfundimtare, sidomos një të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkuara, sepse mbi të gjitha do në radhë parë do humbiste atë ndikim që ka mbi Serbinë dhe ndikim dhe faktin që ka një veto në lidhje me Kosovën në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, por edhe për faktin që kaosi është gjithmonë në interesin e Rusisë, nuk ka rëndësi ku ndodh, nëse ndodh në Kosovë, ndodh në Bosnjë, në Maqedoni apo diku tjetër. Mendoj në këtë kënd vështrim takim me ambasadorin rus tash nuk është asgjë veçantë. Sa fakti i konferencës së Vučićit dje është, unë kam ndjekur vazhdim që nga fillimi deri në fund. Nuk do e njohim Kosovën asnjë moment në asnjë formë, shkurt, qartë, prerë. Është kohët e fundit në konferenca, në intervista të Vučićit që kam parë një person që është bërë në një farë mënyrë, si themi, dhe më nacionalist dhe ndoshta edhe më agresiv se sa ka qenë më parë. Ka qenë një periudhë ku duke sikur dy palët ose duke sikur Vučić ishte shumë afër pranimit të një lloji marrëveshje që do njihte le të themi de facto, por jo zyrtarisht, jo de jure Kosovën, ndërsa muajt e fundit pas bojkotit të zgjedhjeve, pas ngjarjeve që ndodhin në maj e të tjerë, kam parë një Vučić që është gjithmonë më agresiv, gjithmonë më nacionalist dhe me deklarata të tilla se do të djeshmet. Nuk ka asgjë absolutisht asgjë veçantë atë që fakti që nuk pranon ta njohë asnjëherë, ajo që është e veçantë në këtë rast, unë mendoj se është këmbgulja e perëndimit së mos së Bashkimit Evropian dhe SBA-s, si pret që Vučić të njohë ose të arrijë një marrëveshje. Në qëndrimi i tij në këtë moment është krejtësisht i qartë në faktin që nuk ka asnjë mundësi kompromisi dhe asnjë mundësi marrëveshje me Kosovën. Po pse? Është përshkallëzuar, është ashpërsuar gjuha e Vučićit përgjatë këtyre kohëve. Pse mendoni se mund të ketë ndodhur? Ka të bëjë me faktorët e brendshëm në Serbi? Nuk mendoj se ka lidhje me faktorët e brendshëm, ai ka një pushtet absolut në Serbi dhe nëse do kishte zgjedhje nesër, me siguri të fitonte minimumi 55 ose 60% të votave. Nuk ka asnjë rrezik në pjesën e brendshme, por një arsye mund të jetë fakti që duke parë që perëndimi po tregohet i butë ndaj tij dhe nuk po ushton në interesni ose nuk po sankcionon në një farë mënyrë siç ka ndodhur me Kosovën, duke e ashpërsuar gjuhën, duke rritur nivelin e agresivitetit në një farë mënyrë, po mundohet të kërkojë maksimumin së duar për të marrë diçka më pak se maksimumi. Dhe dyta ka lidhje me luftën në Ukrainë. Në shumë intervista dhe konferenca të fundit që kanë parë të Vučić, flet vazhdimisht për një fitore të mundshme ruse në Ukrainë, për rritjen e fuqisë së shteteve të BRICS. Pra në një farë mënyrë ndoshta po pret një moment më të mirë, një kohë më të mirë ku mund të jetë zgjidhja e çështjes mund të jetë më në favor të Serbisë, duke bërë këtë lloj gjuhe, këtë lloj komunikimi, po mbyll në një farë mënyrë të gjitha portat e një mundësie zgjidhje në këto momente. Pa, mund të vijojë dialogu në këto momente dhe me këtë situatë re që është krijuar, ndërkombëtarët edhe një herë kanë bërë thirrje që uluni më një herë në tryezën e dialogut dhe avanconi, po a mund të ndodhë në këtë moment? Shko, dialogu është edhe para kësaj ngjarje është një pikë të vdekur. Ka 11 vite që dy shtete janë duke dialoguar dhe sot qendrimet e dy palëve janë krejtësisht larg nga njëra tjetra. Ne thon Troç, Serbia dhe Kosova nuk kanë asnjë mundësi të arrijnë një marrëveshje së bashku. Dhe në këtë rast është një faj dhe një gabim shumë i madh i Bashkimit Evropian si ndërmjetësues që vazhdon ul përsëri në tavolinë
thua është dy persona dhe dy shtete që nuk kanë asnjë mundësi të arrijnë një marrëveshje. Pra të bësh gjithmonë të njëjtën gjë dhe të presësh rezultate të ndryshme është marrëzi në këtë rast. Ajo që është e nevojshme është një lloj konference, ndoshta nëse konferenca është fjalë e madhe, po një lloj takimi ku Shtetet e Bashkuara, Bashkimi Evropian, ndoshta edhe shtetet tjera si Gjermania, Britania e Madhe, Franca, Italia e tjerë, të detyrojnë Kosovën dhe Serbin të pranojnë një marrëveshje përfundimtare në lidhje me këtë çështje. A mund të imponohen Kosovës? A mund të imponohen Serbisë, më falni, në këto momente? Bashkimi Bashkimi Evropian, Bashkimi Evropian i ka mundësi të imponojë dhe të detyrojë Serbin, po dhe Kosovën për të arritur një marrëveshje në lidhje me Serbin, mund ndaloj integrimin evropian, mund ndaloj fondet që janë që vijnë nga Bashkimi Evropian drejt Serbisë, pa mundësi të ka, sepse Serbia është një vend shumë i lidhur me Bashkimin Evropian, pamje të gjitha ekonomike, sociale të tjera. Pavarësisht se kemi idenë që është më shumë i lidhur me Rusin, por kjo praktikisht nuk është e vërtetë, është lidhur me gjitha me Bashkimin Evropian dhe një si thua është një ndales ose një stopim i kësaj lidhje, me siguri që mbi gjitha nga pamje ekonomike do i dhimbte shumë Serbisë ose ndalimi i integrimit evropian. Pra Bashkimi Evropian mundësitë ka, por edhe për shkak të asaj që është duke ndodhur në Ukrainë dhe për shkak të faktit që qoftë BE-ja, qoftë Shtetet Bashkuara janë përpjekur ta tërheqin sa më shumë Serbinë nga kampi rus dhe kampi të tyre, kanë mbajtur një qëndrim shumë të butë ndaj Serbisë. Edhe në kronikën që ju dha në lidhje me takimin me ambasadorin rus, Vučić tha që Albin Kurti do të mos pastrim etnik në mbështetje me partner ndërkombëtar që në këtë rast ka lidhje me perëndimin. Pra, është një qasje shumë e qartë kundër perëndimore nga ana e Vučić, ndërkohë që perëndimi vazhdon ta mbështesë me idenë që mund ta tërheqë nga krau vet. Kjo lloj ajo që duhet kuptoj perëndimin këtë rast është kjo lloj politike ka dështuar. Nuk Vučić nuk ka kaluar nga një kamë në kampin tjetër, madje përkundërisht është bërë më agresiv siç e thash, bërë më nacionalist dhe që të arrijë të kemi një mundësi për ndryshim ose për zgjidhje të kësaj çështje është një konferencë ose një takim i madh kur BE-ja dhe Shtetet Bashkuara duhet ta detyrojnë Serbinë dhe Kosovën të pranojnë marrëveshjen. Ajo çka ka propozuar në fakt edhe kryeministri shqiptar në reagimin që ka pasur më njëherë pas ngjarjes, por ka folur edhe për një situatë destabiliteti në rajon nëse kjo nuk zgjidhet më njëherë. Rrezikojmë të shkojmë aq larg. Ngjarja e djeshme tregoi që mund sigurisht mund të ketë destabilitet, por në rajon mendoj që është një fjalë shumë e madhe për fatin e destabilitetit në rajon dhe ka diçka që mund të kemi konflikte ose përplasje në Kosovë në nivelin atyre që pam dje, në nivelin e grupeve të vogla gjysmë paramilitare në një farë mënyrë të armatosura që përpiqen të krijojnë kaos, por në nivelin e ushtrisë serbe, le të themi, brenda kufive të Kosovës, unë nuk mendoj se ekziston kjo mundësi, për shkak se Kosova megjithëse nuk është në NATO, por NATO është në Kosovë. Dhe vetë Vučić e ka bërë të qartë disa herë në konferencat e tij që në rast se ushtria serbe kalon kufirin e Kosovës, do të përballet me NATO-n. Dhe kjo është sigurisht një paralajmërim dhe diçka që Vučić dhe serbët e dinë shumë mirë. Por ngjarjes ajo e djeshme sigurisht që mund të presim dhe në vazhdim nëse nuk arrihet në zgjidhje ose nuk arrihet ose Bashkimi Evropian ose Shtetet Bashkuara nuk durojnë. Unë mendoj që në këtë situatë edhe sikur Kosova të bënte asociacionin që kërkohet për saj, nuk ndryshonte asgjë në praktik. Madje mund të kishim një situatë edhe më problematike, një lloj shkëputje praktike ndoshta edhe më të madhe të veri nga pjesa tjetër e Kosovës. Krisafit, ju bëj edhe një pyetje të fundit. Ishim me zotin Drizan Shala vetëm para pak, ekspert për çështjet e sigurisë dhe tha që po, kemi të bëjmë me një grup i cili dirigjohet nga qeveria e Serbisë, kjo duke u bazuar në përmasat e këtij grupi, në llojin se si operonte, në armatimet që janë gjetur, pra në llojin e armatimeve. Do i duhej Vučićit kjo në këtë moment? I duhej Vučićit? Sepse do i duhej nëse po? Asgjë nuk që ndodh me serbën në veri në Kosovës nuk ka lidhje me Beogradin. Çdo gjë ka lidhje me Beogradin. Vučić, megjithëse unë mendoj që në një farë mënyrë situata dje mund të dalë pak nga kontrolli, fakti që përfundua në manastir, ndoshta nuk ishte planifikuar, përfundoi në manastir në atë mënyrë. Por Vučić mendoj që edhe ai ka dalë fituar nga situata djeshme. Pse? Për dy arsye. E para, sepse sa më shumë të përshkallëzohet situata, sa më shumë kaotike të situata në veriun e Kosovës, aq më të lehtë e ka Vučić për të treguar ndaj perëndimorëve si domosdoshmërinë e organizimit dhe të krijimit të asociacionit. Pa për të treguar në mënyrën si e krijoi ose e narrativa e konferencës së tij dje ishte pikërisht e tillë për të bërë të njohur ndërkombëtarve që pikërisht për këtë arsye u mendoi që duhet të ketë asociacion. Dhe e dyta, sa më shumë kaos dhe sa më shumë përshkallëzim të ketë në veriun e Kosovës, aq më mirë është për Vučić sepse i jep kohë Vučić të shpëtojë nga mundësia e firmosjes një marrëveshje
ndërkombëtar, marrëveshje përfundimtare me Kosovën. Pra, kaosi është gjithmonë në interes të Serbisë. Nuk është zgjidhja, si thua, nuk është në interes të Serbisë, sepse zgjidhja nuk është ajo që do të donte Serbia. Krisafit, falenderoj që ishe me mua. Faleminderit edhe juve.